20 vjet në Kosovë, vetëm 5 vjet keni qenë opozit, 15 vjet në pushtet. Gjatë kësaj kohë pjesë të mirë në koalicion me PDK-n. Sigurisht Kosova e ka pas nevojshme një bashkëpunim të dy forcave kryesore, por rezultati I këtyre rrezikeve tregon se ky bashkëpunim është tepruar. A keni bërë një analizë kur LDK-ja nuk duhet të ishte në koalicion me PDK-n? 2017 ka qenë e fundit, po 2014 ka qenë fillimi I këtij, le të themi, procesi të rënës. Unë besoj, gjithmonë kam besuar dhe kam shkruar për këtë gjë, prandaj s'kam si të fshehja, sepse të fshehja, sepse besoj janë të njëjtë, që koalicioni 2014 ka qenë mundësi jashtëzakonshme që të krijohet një parti e ri në Kosovë, që më pas të merë këtë shumicë që ka tani. Dhe LDK-ja nuk arriti të artikuloj këtë paknaqësi qytetare të akumuluar për 15 vitet e shkuar atëherë. Po të kishte LDK-ja qëndrese më të madhe dhe mos nga rendje për pushtet, besom një që së zë të kishte problem të ishte forcë e parë në vend e qeveriste më gjatë. Pushtet të konsumon, problemi me LDK-ja është që s'ka pasur pushtet të plot, ka pasur pushtet cop-cop. Kur ke pushtet cop-cop, asje në pushtet e gjithë mund merë faturë. E merë kosë, është vërtet. Me gjithë të situatë aktuale është shumë interesante. Rreth 7 deputet të Vjosa Osmanit, Blum, I LDK-së, sot janë e grupin parlamentar të VV-së. Por tashmë është e qarë që zonja Osmani po e qëndron angazhimit të saj në fushat për qenë president e Kosovës. Pra në shkohë sa minoritetet po I bashkohen qeverisë kurti, po thuje se votat janë të siguruara. A do t'ishte gatshme LDK-ja? Të voton të Vjosa Osmanin për presidente me kusht rikthimin e deputetëve sa një grupin tuaj parlamentar që farë ju bënda automatikisht grupi dytë parlamentar në kuvendin e Kosovës? Tani nuk kemi në fazën e kushteve. Aja që farë duhet bëjë është e pala tjetër të qarësoj pozicionin kërshë partive politike. Pra, gjithdo pretendent për president duhet të qarësoj që farë pozicioni ka ndaj elitës demokratikët Kosovës. Ashtë pozicionur rysë, kundërshtus, apo neutral, sepse presidenti këtë pun ka. Tjetë neutral ndaj partive politike në vend dhe të përfaqësoj unitetin e gjithë partive politike. Pra ndaj pala tjetër duhet të qarësoj këtë qasje. E dyta duhet të qarësoj